Gjykata e Shkodrës ka shpallur të përfaqësëm 7 efektiv policie, të cilët ishin në hetim prej rreth 1 viti për mos zgjesimin e rreth 1000 bimëve kanabis në njësinë administrative Shal në zonën e Dukaxhinit. Bëhet fjalë për policët Gjergji Mala, Sokol Kroni, Faik Latifi, Nik Shkambi, Zev Doçi, Adrian Baqina dhe Kristian Lokthi, të akuzuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe të pozulluar nga funksionet e tyre. Hetimet u kryen nga Prokuroria e Shkodrës, e cila pas rreth 1 viti veprime procedurale dori në përfundimin se nuk po provohet kryerja e veprës penale dhe as implikimi i efektive në ngjarje. Në këto kushte, Prokuroria Besmira Vishe i kërkoi gjykatës pushtimin e çështjes, kërkesë e cila u pranua nga gjyqtarja Tefte Xhanari, duke vendosur pushtimin përfundimtar të procedimit penal. Më herët, me vendim të gjykatës së apelit, ishte hequr edhe masa e pezullimit nga detyra për të gjithë efektivët e përfshirë në hetim. Mes tyre ishte edhe Zev Doçi, aktualisht zëvendës shef sektori në njësinë Elit Renea, i cili në kohën kur pretendohet se ishte kryer vepra penale, mbante detyrën e shefit të stacionit policor të Thethit. Sipas pretendimeve të AMP-s, në nëntor të vitit 2024, policia nuk ishte asgjësuar rreth 1000 bimë narkotike, të gjetura në proces starje gjatë një operacioni të zhvilluar në korrik të po atij viti, pavarësisht se ishte konstatuar gjatë kontrollit. Megjithatë, nga provat e administruara nga hetimet, këto pretendime nuk u konfirmuan, ndërsa efektivët, të cilët ishin pezulluar nga detyra dhe hetoheshin në gjendje të lirë, u shpallën përfundimisht të pafajshëm.